Përshëndetje të nderuar nxënës, për sot në lëndën e biologjisë do të shikojmë kërkime për llojshmërinë dhe pastaj do të shikojmë një veprimtari praktike. Të gjithë ju e njihni lule delen. Nëse marrim disa bim lule dele, ne do të shikojmë se ato kanë ndryshime midis tyre. Dhe gjithashtu ne bëm për kufizimin e llojshmërisë dhe e rikujtojmë edhe një herë së bashku që me llojshmëri kuptojmë ndryshimet që ekzistojnë midis individëve të një lloji. Atëherë, nëse marrim 10 bimë lule dele dhe numërojmë petalet ose petlat e tyre që janë pjesët me ngjyrë të bardhë të bimës, pra e njihni të gjithë lule delen ose lule sherra, e cila rritet në përlivadhe. Pra, nëse ne numërojmë pjesët me ngjyrë të bardhë, pra këto pjesët me ngjyrë të bardhë, do të shikojmë se në 10 bim ka ndryshim të numrit të tyre. Dhe nxënësit morën konkretisht 10 bim dhe pan numrin e petaleve, i numëruan 18, 21, 19, 20, 20, 17, 19, 18, 17, 20. Dhe të dhënat i hodhën në një tabelë. Pra, në shtyllën horizontale, numri i petaleve. Në shtyllën vertikale, numri i bimëve. Dhe, me 17 petale, 18, 19 petale, dolën nga 3 bimë. Me 20 petale, një bimë. Dhe, me 21 petale, pra, që një bimë. Bimët të cilat ndeshen më shumë përbëjnë ato që quhet mod, pra është numri më i madh. Ndërsa luhatja nga 17 deri në 21 quhet interval. Ndërsa numri mesatar, duke i pjesëtuar me 10, pra sepse 10 bim, del 18.9 afërsisht 19, që është kjo mesorja. Pra, me 17, 18, 19 petale ka nga 2 bim. Konkretisht, ju do të shikoni dhe do të mblidhni 20 gjethe të bimës së akacjes, që ju e quani ferra e butë, që janë këto. Gjethet e akacjes ose ferrës së butë janë këto, të cilat ju i keni të vizatuara edhe në faqen përkatëse të librit. Gjethe të tilla, e kemi bërë në klasën e 5. Kjo është një gjethe dhe quhet gjethe e përbërë, sepse ka shumë llapa dhe një bisht kryesor. Gjithashtu keni përmendur që gjethet të thjeshta quhen gjethet që kanë një llap dhe një bisht. Pra, një llap dhe një bisht, ndërsa këtu kemi disa llapa dhe një bisht kryesor. Dhe nëse numëroni gjethëzat, këto pjesët quhen gjethëza, këto veç e veç. Ju do të shikoni se numri i tyre ndryshon. Pra, nëse do të meni 20 gjethe, shikoni tabelën ju lutem, 20 gjethe, ju do të numëroni gjethëzat. Ja, nëse numërojmë të kjo gjethëse, dalojmë, pra, 11 gjethëzat, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Atëhere, sa gjethe kam tu? Kam një. Në qovë se do kisha 2, e shënoj 2 viza, me 13, një gjethe, e kështu me radhë. Ja, ju lutem shikoni, sa bukur edhe këtu gjethet, në 2 gjethet të një bime zbukurimi, për sëri. Pra, kjo është një gjethe e përbërë, ka disa lapa, edhe kjo është e njëta gjethe e të njëjtës bimë. Por, po të numërojmë numrin e gjethëzave, këtu kemi 6 gjethëza, këtu kemi 2, 4, 6, 7 gjethëza. Pra, duke marë gjethët e akacjes, ju do të përgjigjeni tek ushtrimi në libër. Ndërsa, për detyrë shtëpie, do të plotësoni në pletoren e punës, do të plotësoni në pletoren e punës, ushtrimet në faqen përkatëse që na tregon numrin e gjembave të gjetheve tek një bim e caktuar. Ashia, sukses edhe punë të mbarë.